Tensionet e fundit në veriun e Kosovës nxitën reagimet e shumta vendore e ndërkombëtare. Në shumicën prej tyre u kundërshtua veprimi qeverisë së Kosovës e madje u quajt veprim i një anshëm. E krahas kësaj, sikurse edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, edhe në Kosovë zgjidhja e kësaj situate, po thuhet se arrihet vetëm përmes dialogut. Unë nuk shoh që kjo çështje mund të zgjidhet me masa policore. Kjo është një problem politik që duhet të zgjidhet me dialog dhe me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara. Nëse kjo nuk ndodh, atëherë ne do të kemi përshkallëzim të konfliktit. Profesori universitar Milazem Krasniqi këshillon ekzekutivin që në çdo rast të ndjek linjen e aleatëve ndërkombëtar. Në rend parë për vetë Kurtin dhe qeverinë e tij, por pa dyshim mund të ketë konsekuenca edhe për vetë Kosovën, sepse Shtetet e Bashkuara janë sponsori kryesor i pavarësisë Kosovës dhe ata shohin pikturën e plotë të problemeve, pra nuk e shohin vetëm në mënyrë egoiste siç e sheh ndokush në Kosovë. Shqetësuese situata aktuale po shihet edhe nga opozitarët. Atje do të implementohet thjesht, do të zbatohet projekti i Zajednicës, për cilën ky ka luftuar shumë se nuk do të ndodh. Edhe mua po më duket se edhe kështu duhet më interpretuar ditëve në vazhdim, kam frikë se kështu do të rezultoj. Madje veprimet e kryeministrit po cilësohen edhe si rezultati mungesës së përvojës politike. Duhet ta kuptojmë se procesin politik duhet ta ndërtojmë dhe ta harmonizojmë me shtetë partnerët ta ndërkomtarë, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me vendet e kvintit që janë permanent për të në mbështetur në vendimarën politike. Nga deputetet e majorancës nuk kanë pranuar që të komentojnë zhvillimet e fundit të neveriun e vendit e as deklarimet të zyrtareve të lartë Amerikan dhe Evropian.